Java e parë e fazës së dytë të kampionatit kombëtar të Superligës për moshat ka startuar me një humbje dhe një fitore për ekipet e Vllaznisë. 17 dhe 19 vjeçarët luajtën në Reshit Rusi përballë Akademisë Internacional të Tiranës. Ndeshje këto që kanë përfunduar me fitoren e miqve 0-2 për 17 vjeçarët dhe fitoren e Vllaznisë 4-2 për 19 vjeçarët. Në përballjen e U17-s përpos ballafaqimit futbollistëve në fush, sfida ishte e hapur edhe për pankinat përkatëse, ku trajneri Alban Hasani i Vllaznisë dhe Elvis Plori i Internacionalit kanë qenë që të dy pjesë kuçëmbluve si futbollist dhe si trajner. Por nëse në çarekfinalen e kupës Vllaznia eliminoi Internacionalin në sfidën e luajtur në Reshit Rusi, Internacionali fitoi pastër me rezultatin 0-2. Autor të golave për miqtë ishin Bozhanaj dhe Karaj, përkatësisht në minutat 25 dhe 36, por që duhet thënë se në pjesën e dytë futbollistët miq goditën edhe shtyllën në portën e Vllaznisë. Ndërkohë atë që nuk e bën 17 vjeçarët, Kuçeblu, duke u mundur 0-2 në fushën e tyre, e bën pak minuta më pas 19 vjeçarët, të cilët të drejtuar nga Elvin Beçiri mundën me meritin Internacionalin me rezultatin 4-2. Ndeshja është ndjekur me interes jo vetëm nga publiku, por dhe drejtuesit e lartë të klubit Vllaznia, të cilët e shohin këtë skuadër si të ardhmen e futbollit shkodran. Guri parë në fitore u vu nga shtatlartja e Nesi Sufi, i cili edhe pse në rolin e një mbrojtësi në një aksion të rrezikshëm Kuçeblut minutës së 11, ka goditur bukur me kokë duke e dërguar topin në rrjet. Miq nga Tirana arrin të barazojnë rezultatin edhe 30-ën minutë me Curin, rezultat që mbyll 45 minutat e para. Në pjesën e dytë për Vllaznin shfaqet talenti Pusi, që me dy golçin e tij përfshirë atë të kolegut Palushani në portën e mbrojtur nga Kodra, kundrejt edhe një tjetër goli të miqve me autor Çemën, bën që gjithë ndeshja të mbyllet me fitoren e Vllaznisë me rezultatin 4-2.